Reforma në drejtësi e votuar dhe miratuar nga Kuvendi i Shqipërisë në sajtë të ndërmjetësimit të partnerëve ndërkombëtar po jep frytet e para falë dhe arrestimeve që janë kryer kohët e fundit ndaj disa zyrtarëve të lartë shtetëror nga ana e SPAK-ut. Kështu janë shprehur qytetarët e Gjirokastrës lidhur me ecurinë e kësaj reforme. Këta të fundit kanë pohuar ndërkohë të pyetur nga mikrofoni RTS Gjirokastra se duhet thelluar kjo reformë dhe të vazhdojë me ritme më të larta, kryesisht në sistemin e drejtësisë, dhe të kontrollohen, pasi është e vetmja mënyrë që të ulet korrupsioni dhe kriminaliteti në vend. Sa më shumë të punoj drejtësia, aq më mirë është. Po këtu nuk ka se ikën njëri mbas tjetrit. Jo këtu e kam mik, jo atë kam timin. Prandaj nuk ka më mirë janë masat që janë marë, inshallah të këtë fund. Është janë të domosdoshme këto masat që janë marë? Shumë të domosdoshme. Ata që kanë parat, i që fritësojnë. Të vazhdoj kjo punë. Po vazhdoj, më mirë do betë, po nuk ka të sosë. Lidhur me arestimet e fundit që janë bërë? Kështë fillimi. Do vazhdoj akoma, të dhe atje ku duhet, se zbërojt ma. Po a janë të domozosh me këto? A diskutuat fare ajo pun? Kemi ka që i presim. Po mbaroj kriminaliteti, korupcioni, më të thash, do shumë një të barë dhe popullit. Ne ka filluar mbarë. Reformën në drejtësi tani po jep rezultate. Tani shikojmë, do kapën ata të lusje se më përpara kanë kapë, të tjerë janë gati, njërë tani e shfilluar mirë reformën ndërësi, po kemi vërit e tjera, reformën ndërësi për ata gjyqtarë dhe prokurorë, që bënë të rheqje për para, ata duhet dhe se kushtet pasurje, se ata mund të venë burë, venë i vitë e dy e pasurën e kanë ashtu si qishin, ata janë prapë, edhe fitojnë atë pushtet i kishin, po të keqë pasurin, se pasurin atë e pushtet. Që që kam këto vërit për reformën ndërësi, edhe duhet vazhdoj të thellohet akoma më shumë, se ka gjëra që nuk shkojnë mirë që shikojnë neve. Kështu që po ta çojnë deri në fund popullin që kënaqë. Edhe do biret në vijave po pasaj. Shumë drejt do me thënë edhe të tërve të bjerë me spatë madhe. O për arestimet që janë për kohët e fundit? Shumë mirë për këtë më kam bërë, të tërë të arrestojnë. Se zbë njeri që për popullin, vetëm për vetë atyre.